Po sa buku që ka ty. Në qelizat e mëdha bën mashkullore. Gjithë pak me tim poshtë. Ky vit është gabën të mirët. Me këtë pranverë, do më thëmë me këtë qetësi, një pa elme, s'ka pasur elme fare, nuk është, s'ka pasur dekura që t'i shkosh në dera nga elmet, një vit shumë i pastër, një ajer shumë i pastër, nuk ka bërë vakido një gjitho vite, unë kam shumë vite që përnë me bletën, rreth 50 vite që përnë me bletën, dhe nuk kam parë vite t'il kajtë pastër. Sa kohë të pandemisë, këto 2 muaj, 3 muaj, kërkesa për mjaltin nga konsumatori shqiptar është rritur te masa. Kjo për vlerat e tikurative që mjalti kanë vetë vete, dhe ne po punojmë me kapacitet shumë të plot, dhe kemi dalë jashtë atyre që ne prisnim në këtë kohë.